sot kam ardhur bashkë me trenerin se ka edhe ca pyetje të tjera lidhur me mercato ku un dua të jap ca përgjigje. Sot kemi prezantim Albion Avdiaj, një lojtar që jemi në kontakt 2-3 muaj fundit, por ai kishte kontratë me Tiranën edhe nuk ishim më mundësi asë një muhabet më shumë se muhabet shoqënor. Sot ai është lojtari jonë, ka prish kontratën me Tiranën edhe ka ardhur si lojtari i lirë. Shpresoj sa më shpet do haroj qa ka ndodur në Tiran edhe jo do haroj, do vetë mos shof brapa edhe do vazhdoj rrugën me ne në një manur si e di ai. Është njohje vjetër trenerit, kanë bashkëpunu bashkë në Gjermani edhe absolutisht kemi besimin plot do në ndimoj në të momentën për objektivat jonë. Lidur me, vazhdoj të shi përpunën time, lidur me merkaton, unë nuk kam mundësi do shpjegoj 5 ose 6 lajmet gënjeshtrët në mediat. Unë gjithë juve tu keni numrin tim, ose kontaktoni në një manur tjetër, keni mundësi do me kontaktoni në çdo 24 orë në ditë, edhe unë do jetë përgjigje. I vetëmi përgjigje për klubit është faqa zyrtare në Facebook, KF Vllaznia Shkodër Official Page, këto është faqa ku jepim ne lajmet për mercatën. E dyta jam unë jam i vetëmi që je përgjigje po apo jo. Me vjen keq shumë për njerëzit, emrat që përmend në këto moment mercatën, se me vjen keq për to njerëzit, se janë komplet lajmet e pa bazuara. Asë me ca njerëzit fare nuk kemi fol, asë nuk kemi komentu, asë jo nuk ishin në planet të jonë, por ishte shumë problem ku përmendet një emër edhe pastaj vjen puna qa po boni juve, pse zjerni një gjë jashtë edhe pastaj flasni nuk është vërtet. Unë nuk kuptoj dot pse këto informacionet e dalin në media për një, nuk e di, Sindi Guri, por gjithë e din, Sindi Guri është një lojtar që lozë në Belgjikë. Nuk është shumë vështirë do vijë, a i do lozë prapë në Shqipëri, jo ke Vllaznia, nuk do vijë në Shqipëri, do lozë për një klub me kushtet 5 herë më pak si ka për momentin atje. Asë nuk kemi diskutu edhe kërkoj djerës për to njerëzit që a përmendit emrat në media lidur me Vllazni. Edhe njëherë, faqa zyrtare klubit, edhe ku dalun me konferencë, jeshi vetëme informacion që është zyrtar për moment. Këto lajme që a ledzoj, që a mi vjen shdo ditë mesaj, s'kan lidje fare me punën tim. Juve gjithmonë ke a dyshi keni drejt do me marrin në telefone do konfirmonim të lajme. Edhe unë do jetë lajme si është, jo si ka dalë në media. Sa nuk kam mundësi të shi, është, unë nuk kam qef do jetë shpjegime juve si do boni punën jotë. Po me menin telefon edhe pysni, matko, është vërtet? Jo, nuk është vërtet edhe ka, që e mbyllim të histori. A shkon shumë, ka një javë që shkon lajmi, unë nuk kam mundësi shdo media do marrin telefon, jo, nuk është vërtet. Dunga sot po aplikohet për vizën shqiptarë, shi pashaport, saj di unë ka marrë në dorë edhe aplikojnë për vizën shqiptarë. Të shi, kam shpjegu edhe para 3 javë. Gjona si funksionon e Kenia, nuk funksionon njësoj si tu në Shqipëri. Edhe unë, vërtet, do kisha qef, do shkoj me Dungën bashkë edhe do shofë si funksionon, por nuk kemi këto mundësi. Unë shpresoj sa më shpet do baroj të procedura birokratike edhe do kemi Dungën tu. Është lidur me kontratën me klub, është lojtar në tregu për shqitje, edhe çdo ekip që a pretendon do marrin Dungën në ekip,
brenda kontratës ai ka klauzulën me sa lek ka mundësi do largoj klubit edhe kaq. Është shumë i thjeshtë. Ka kontratë me klubin edhe ne presim do vi me ne sa më shpejt. Ne mendojmë çdo boshlik që kanë la lojtarët që kanë ikë pak naqë me minutajnë, se asë njëri nuk do mbaj me zorë në ekip. Çdo njëri që kishte qef do largohet, apo nuk ishe minutajnë duhur, ne nuk do kryojmë asë një problem. Edhe shtu kemi të regu edhe këto dimër, kemi la lojtarët që ishin pak naqë me statusin ose me minutajnë.